Të përgatisim së bashku sheqerparen. Në fillim do bëjmë shërbetin sepse na duhet t'i ftoftë, duke vendosur sheqer kristal, ujë dhe lëkurë limoni. Pastaj një planetare tjetër do vazhdojmë të bëjmë brumin e sheqerpares duke vendosur gjalp, sheqer kristal, vezë të plota dhe kosin, duke përzirë me tenjen e dorës derisa përbërësit të bëhen likuid dhe të lidhen së bashku, duke përzirë mirë dhe do shtojmë fryrësin dhe sheqerin e vanilës. Vazhdojmë përsëri duke i përzirë mirë derisa përbërësit të jenë lidhur dhe derisa të bëhet kremoze. Pastaj do marrim mielin Olan nga Atlas, mielli cilësor për çdo lloj gatimi që ne përgatisim në kuzhinë apo në pasqyrëri. Ky është rezultati i brumit për sheqerparen. Do marrim tepsin duke lutur me spray gjalpi dhe pastaj do bëjmë topat rrumbullak. Kur ta vendosim në tepsi, duhet topat të jenë lart me anën tjetër, sepse kur ta vendosim për të pjekur, ato do fryhen. Me një tap shishe do bëjmë do rrumbullake të vegjël. Shërbeti është gati, është i ftofur. Pasi të ketë dalë sheqerparja nga furra, do i vendosim shërbetin direkt. Shërbeti i ftoftë ta cilësojmë dhe sheqerparja e nxehtë sapo dal nga furra. Ky është rezultati. Ju bëft mirë. Like, follow Kidis Kitchen, po ashtu dhe mielin Atlas. Sepse realisht, çfarë të bësh me mielin Atlas, çdo gjë del në perfekcion.